Pak dit pas zgjedhjes në krye të organizatës Omonia, Leonida Papa gjatë një deklaratë dhënë për mediat, shprehet se një ndër sfidat mbetet bashkimi dhe mbrojtja të drejtave të minoritetit. Ai shton se minoriteti do të kandidojë në tre bashki, edhe pse u kundërshtua reforma territoriale. Papa e konsideron të rëndësishëm orientimin në një pikë të të gjithë minoritarëve, të cilët sipas tij prej vitesh shpërndajnë votat në forca të ndryshme politike. Në qoftë se do ishim në një demokraci të shëndosh, do të shikoj e fare normale që qytetarët të ndajeshin në parti të ndryshme. Jetojnë në një shtet që minoriteti ka shumë nevoje, ka shumë kërkesa dhe është domosdoshme që të ketë një përfaqësi të pavarur dhe dinjitoz. Edhe kjo përfaqësi do thosha nuk do ishte nevojshme vetëm për minoritetin, unë do thosha në përgjithësi për shoqërinë. Jetojmë në një shtet që mbizotëron korrupsioni dhe klientelizmi politik, edhe në kushtet të tilla, minoriteti ka një nevojë për një përfaqësi të vetme edhe të pavarur. Minoriteti etnik grek në Shqipëri është një pjesë e shëndosh e shoqërisë. Ne jemi nxitës në hapat që bën shteti shqiptar në integrimin evropian, po aq sa jemi nxitës do jemi dhe kërkues. Minoriteti nuk ka qenë asnjëherë problem për shtetin shqiptar, po ka qenë faktor zhvillimi edhe mirëkuptimi. Edhe minoriteti këtë respekt e kërkon. Edhe nga ana e shtetit shqiptar, që do të thosha problemi kryesor që kemi që të përballemi është se ka një tendencë nga struktura shtetërore dhe klasa politike në Shqipëri që nuk e respekton minoritetin me identitetin e tij, po do një minoritet e asimiluar. Ne duam të integrohemi në shoqërinë shqiptare me identitetin ton dhe një si një minoritet e asimiluar. Jemi pjesë e kësaj shoqërie edhe do, si që thot edhe Biblia, në qovë se një pjesë e trupit vuan, gjithë trupi vuan. Në qovë se minoriteti do jetë mirë, në qovë se do vuaj minoriteti, do vuaj dhe gjithë shteti. Kështu që në qovë se minoriteti do jetë mirë, të gjithë do jemi mirë. Për kundër pa kënajsive për reformën teritoriale, Papa bën të ditur se minoriteti grek do të ketë kandidatet e ti në tre bashki, ndërkohë që një pesh të rëndësishme do të ketë dhe në disa bashki të tjera përfshirë edhe Tiranën. Ne do konkurojmë në tre bashki që ka një bazë shumë të shëndosh minoritare ose plotësish minoritare, si që është bashkia e re e Dropullit, bashkia e re e Finikit dhe bashkia e Imarës, po minoriteti nuk janë vetëm këto tre bashki. Ne kemi një numër të konsiderushëm minoritar edhe në qytetin e Sarandës, në bashkinë e Sarandës, edhe në bashkinë e Gjirokastrës, edhe në bashkinë e Korçës, biles do thosha edhe në bashkinë e Tiranës, që ku ka një numër të konsiderushëm minoritar që banojnë në krye qytet. Lidhur me koalicionin qeveritar, Papa shprehet se Omonia nuk ka mbajtur një qëndrim për këtë, ndërsa shton se bashkë me PBDN-n do të bëjë koalicion interes të komunitetit që përfaqësojnë dhe jo për interesat ngushta.